Dhe ja ku jemi me turisten më të bukur dhe më të re dhe më të vogël dhe më të shkathët këtu te Syri Kaltër me Arlën. Si të duket ty Syri Kaltër, Arla? Shumë i bukur dhe u ishte shumë i ftohtë. Shumë i ftohtë, u lave ti? Jo, për të larë jo, po futa këmbët pak. Bëre ca foto të bukura? Po. Të pëlqeu Syri Kaltër? Po, më kam ardhur me kushërirën dhe me shoqit e kushërirën nga Italia. Dhe si ju duket atyre vendi jonë? I ke treguar pak bukuritë tona shqiptare? Po, shumë i bukur, i ka pëlqyer.